përshëndetje, unë quhem Trende Pishi dhe sot do të shpjegojmë për teoremën e Pitagorës. Pra, e dim që teorema e Pitagorës thotë që shuma e katrorëve të ndërtuar mbi katete është e barabartë me katrorin e ndërtuar me hipotenus. Domethënë, SA-ja plus SB-ja është e barabartë me SC. Me që e dim që suprimi e katrorit është A në katror, domethënë SA-ja është e barabartë me A në katror, SB-ja është e barabartë me B në katror dhe SC-ja është e barabartë me C në katror. Dhe nga kjo direkt del që A në katror, me që zëvendësojmë SA me A në katror, plus B në katror është e barabartë me C në katror. Gjithashtu për vërtetuar teoremën e Pitagorës ekziston edhe teorema e Euklidit. E dim që në teoremën e Euklidit A në katror është e barabartë me B herë C dhe B në katror është e barabartë me Q herë C. Në qoftë se të formojë një sistem dhe mbledhim të gjitha numrit e dhëna, atëherë formohet A në katror plus B në katror është e barabartë me P herë C plus Q herë C. A në katror plus B në katror është e barabartë me, nëse përdorim mënyrën e faktorizimit, nxjerrim C përpara, P plus C, P plus Q. A në katror plus B në katror është e barabartë me C herë C. A në katror plus B në katror është e barabartë me C në katror. Dhe nga kjo mund të nxjerrim që B në katror është e barabartë me C në katror minus A në katror dhe A në katror është e barabartë me C në katror minus B në katror. Gjithashtu tani do të nisim me aplikimin e teoremës së Pitagorës për disa detyra dhe kemi detyrën e parë e cila thotë njëso hipotenuzën e tregon që të drejtë me katete A 5 cm dhe B 12 cm. E dim se A-ja është 5 cm, B-ja është 12 cm dhe ta gjejmë hipotenuzën në shfarë e thjeshtë me që kemi teoremën e Pitagorës. Domethënë C në katror është e barabartë me A në katror plus B në katror, C në katror është e barabartë me 5 në katror plus 12 në katror, C në katror është e barabartë me 25 plus 124, C në katror është e barabartë me 169, C-ja është e barabartë me rrënja 169, C-ja është e barabartë me 13 cm.